ndëruan emrin dhe logon për jo traditën e mos përfajsimit shqiptarve. Në 20 vjetorin e themelimit të njësitit special Tigrat, Zoran Zaev haroi betimin për para popullit, duke dhënë leksione për një shtet multietnik, pas shka qytetarët i besuan me vot, e veçanërisht shqiptarët, të cilët në adresë të kësaj partie në vitin 2016, dërguan mbi 60.000 vota. Zoran Zaev foli për gjithçka, edhe këtë radhë duke ju hedhur hi syve të shqiptarve. Ai duke mos u interesuar fare për numrin 0 të shqiptarve të rreshtuar pranë tani më njësitit special antiterrorist Tigrat, deklaroi se ekzistenca e saj është transferuar varësisht nga nevojat dhe sfidat me të cilat ballafaqohet shoqëria, duke nënvizuar se aktualisht kërcënimi më i madh edhe në nivel global është pikërisht terrorizmi. Bidejki special në ta antiterroristiçka edinica, denes e sinonim za obučenost, според najvisoki standardi, koj gji nalaga borbata protiv terrorizmot i visokiot nasilen kriminal. Lufta kundër terrorizmit, radikalizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm dhe mbrojtja e sigurisë kombëtare dhe të gjithë qytetarëve të vendit ton, është në krye të prioriteteve të qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kjo njësi është një prej garancave të këtij prioriteti. Ndryshimet në përzhvillimin e saj historik ishin pasojë sfidave të sigurisë bashkohore, me të cilat është ballafaquar shoqëria. Kështu që edhe transformimi i fundit është produkt i nevojës së përshtatjes së sistemit ton të sigurisë ndaj sfidave për të luftuar terrorizmin global si kërcënim për kohën ton, tha kryeministri Zoran Zaev. Përveç zhurmës së Zoran Zaevit duke fol fjalë miradie për këtë njësit, zhurmë sot bëjnë mediat maqedonase për një akt të artan grupit. Lajm në mediat maqedonase është bërë mospërkullja e tij para përmendorës së të rënve nga kjo njësi. Por me mos përkullje, artan grupi nuk zgjodhi asnjë problem shqiptarve dhe asnjë problem të mos përfaqësimit të etnicitetit shqiptar në këtë njësit. Kujtojmë se çështja e mungesës së përfaqësuesve të komunitetit shqiptar në këtë njësi ka qenë temë diskutimi ndër vite. Në vitin 2018 në opinion qarkulluan zëra se kishte pasur ndryshime kadrovike dhe emrime të reja ku për herë të parë një person i përkatësisë etnike shqiptare kishte arritur të bëhej pjesë e kësaj njësie. Por zërat e tillë shpejt u hodhën poshtë, pasi nga Ministria e Punëve të Brendshme përgënjeshtroi një informacion të tillë, duke nënvizuar se përkatësia kombëtare, fetare ose partiake nuk është dhe nuk do të jetë kriter për avancimin profesional në strukturat organizative të MPB-së.